Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në podcastin ton të sotëm. Në këtë episod do të eksplorojmë 9 sekrete për të bërë pazar si një shef kuzhine, duke u fokusuar në planifikim, blerje të menaxhura dhe zgjedhje të shëndetshme. Le të fillim me sekretin e parë, planifikimi paraprakë. Planifikimi është thelbësor për të kuptuar nevojat tuaja ushqimore, të përgatiteni për blerjet dhe të vendosni një strategji të menaxhur. Këtu, një përvojë personale mund të jetë e dobishme. Mbase keni pasur një herë kur nuk kishit planifikuar dhe kishit mbaruar me produkte të panevojshme. Tani, lëvizim të sekreti i dytë, bëni një listë para se të shkoni në dyqan. Pse është e rëndësishme kjo? Listat e blerjeve ju ndihmojnë të organizoheni, shmangni blerjet impulsiv dhe sigurisht të kurseni kohë. A keni ndonjë histori të suksesit për këtë? Ndajeni atë me ne në komentet e episodit. Pastaj, sekreti 3, njihni planin e marketit. Ndonjëherë nuk është vetëm një listë, por edhe një plan i saktë për të shpenzuar kohë efikase dhe shmangur stresin e pamundësisë për të gjetur produktet. Ky është një moment ku mund të shpërndani strategjitë tuaja të personalizuara. Dhe kështu vazhdojmë me sekretin 4, kontrolloni ofertat dhe zbritjet. A keni ndonjë rast kur keni gjetur një ofertë të mahnitshme që ju ka kursyer shumë para? Tani është momenti për ta ndarë atë me dëgjuesit tanë. Në vijim, lexoni me kujdes etiketat, siç përmendet në sekretin 5. A keni ndonjë histori për këtë? Ndajeni atë me ne. Pastaj, eksplorojmë sekretin 6, preferoni produkte të freskëta. Sigurisht, freskia është thelbësore, jo vetëm për shijen, por edhe për shëndetin tonë. A keni ndonjë recetë ose eksperiencë ku freskia ka qenë kyçja e një gatimi të shijshëm? Na tregoni për të. Në vijim, sekreti 7, eksploroni seksione të reja për njohje dhe shije të reja. Një shembull i tillë mund të jetë një eksperiencë në të cilën keni provuar një pjatë të re dhe është bërë një nga preferencat tuaja të reja. Ndani këtë me ne. Krahasimi i çmimeve dhe cilësisë është thelbësor, siç përmendet në sekretin 8. A keni ndonjë strategji të veçantë për këtë? Na tregoni në komentet e episodit tuaj. Dhe përfundojmë me sekretin 9, inkurajoni dëgjuesit të aplikojnë këto sekrete. Si mendoni se mund të ndiheni të inkurajuar? Ndajeni ndjesët tuaja dhe përvojat me ne. Për të përfunduar, juftojmë të reflektoni mbi pyetjet dhe filloni të aplikoni këto sekrete që kemi diskutuar sot. Faleminderit për kohën tuaj dhe mos harroni, blerja e menaxhur është një udhëtim, jo një destinacion. Të gjitha të mirat dhe dëgjim të mbarë.